Përgati! Ku? Ilir Meta priti këtë të mërkur presidente në detyrë të Kosovës Vjosa Osmani në të parën vizitë saj zyrtare në Tiranë. Mardhënjet Shqipëri-Kosovë, Vjosa Osmani zgjodhi t'i quante të ndryshe. Unë nuk i quaj vlazrore, zoti president, por raporte mes dy motrash, sepse janë edhe më të sinqerta kur përmenden motrat. Por zhvillimet e brendshme në Tiranë e Prishtinë zun pjesën më të madhe të interesit të gazetarve. Meta u pyet për emrat e rinj të propozuar për ministër të brendshëm dhe ato të bujqësisë. Jam njohur nga mediat me disa propozime, po si president do të më duhet të njihem me propozimet zyrtare dhe përgjigje do tjetë me shpejta në e mundshme përsa i takon kohës. Po ashtu, Meta ju përgjigj me tone kërcënuese deklaratave të Edi Ramës se ai ishte nxitësi dhunës në protestat e fundit. Nëse do të ketë një manifestim tjetër nga presidenti, do ketë edhe një, po vetëm një. Dhe do tjetë publik. Dhe do tjetë edhe manifestimi i fundit kundër dhunës për t'i dhënë fund njëre mirë një regjimi të dhunshëm ndaj të drejtave të qytetarëve shqiptar. E për të kthyer tek zhvillimet në Kosovë, Vjosa Osmani, edhe pse quaj të mbyllur temën e shkëmbimit të territoreve, u shpreh se ajo mund të ridalë në skenë. Sado që mund të mendohet që kjo është një ide e vdekur, unë besoj që pas një kohe mund të rikthehet në tavolinë, prandaj është i domosdoshëm një zë i fuqishëm edhe në Shqipëri, por edhe në Kosovë që bashkarisht të kundërshtojmë këto ide, të cilat më shumë se që janë absurde dhe destabilizojnë rajonin, thjesht janë një shpërblim me territor për një shtet si Serbia i cili ka kryer gjenocid. Ndërsa për këtë temë, presidenti Meta ishte sërish i ashpër. Që nuk është në shërbim as të Republikës Shqipërisë, as të qytetit shqiptar dhe as të interesit të kombëtar dhe kuptohet që kjo i shërben vetëm atyre që kërkojnë të rehabilitojnë të kaluarën kriminale në Ballkan përmes reaktivizimit të ideve të tilla. Vjosa Osmani, e cila nisi sot vizitën dyditore në Tiranë, konfirmoi se edhe në takimin që do ketë me Edi Ramën, do të artikulojë sërish qëndrimin e saj kundra mini Schengenit.